100 persona kanë humbur jetën nga një sulm ajror izraelit pranë një shkolle në Ripin e Gazës që riktheu tmerrin e bombardimeve në territorin e gjunjëzuar nga konflikti disa mujor. Zyra e medias atje e kontrolluar nga Hamas i bëri të ditur se ushtria izraelite e goditi shkollën që përdoret si strehë refugjatësh gjatë faljes së namazit në orët e para të mëngjesit. Edhe kanali Arab Al Jazeera, duke u referuar të dhënave palestineze të mbrojtjes civile, flet për 100 viktima. Vetë shteti hebre e pohoi goditjen e asaj që e cilëson një qendër komando e Hamasit në territorin e shkollës në qytetin e Gazës, duke thënë se aty janë sulmuar terroristë. Qendra e komandos, sipas tij, gjendej në një shkollë në krahët e një xhamie. Pas ngjarjes reagoi menjëherë edhe Xhihadi Islamik. Zgjedhja e faljes së namazit si moment për këtë masakër të tmerrshme konfirmon se armiku kishte për qëllim të vriste sa më shumë civil, mes tyre edhe fëmijë e pleq, thuhet në reagimin e grupit militant islamik. Nga fushata ushtarake e Izraelit në Gaza kanë humbur jetën deri tani më shumë se 39,600 palestinezë, ndërsa janë plagosur mbi 91,000 të tjerë, sipas autoriteteve shëndetësore lokale. Lufta u nxit prej sulmeve të Hamasit 7 tetorin e vitit të kaluar, pasi militantët e grupit hynë në jug të Izraelit dhe vranë mbi 1200 njerëz dhe morën peng 240 të tjerë.